kaq autentike dhe të forta. Pra mund të dali nga skema e menaxhimit kontrolluar kjo situatë po apo jo? Unë gjykoj që duke e ndihmuar SPAK-un me këto dokumenta që kam përshtypjen që sot që ne flasim për shkakun këtë email, ata nuk e kanë, nuk e disponojnë. Dhe duke e ndihmuar dita ditës me informacione të reja, me fakte të pamohshme, të pakontestueshme, siç janë këto fakte që ne po paraqisim, është e pamundur që ky shpërthim të mbetet i kontrolluar. Është e pamundur që kryetari i Bashkisë Tiranë të ketë firmosur me firmën e tij, me vulën e Bashkisë Tiranë, pa vendim të Këshillit Bashkiak dhe jo Altin Dumani. Po perëndia tjetë ke SPAK-u, nuk mund ta lërë dot pa proceduar. Erion Velien, që ka shkelur kompetencat e ligjit për vetë qeverisin vendore. E ka me firme vull, është e pa imaginushme që të shkelet ligjin këtë rast dhe Erion Velien të dalë i pa lagur nga kjo aferë. Nga ana tjetër, është e pa imaginushme që zëvëns kryeministri i kësaj qeverie, i cili edhe i ka gënyer, sepse ma kujtoi Elvi nën betim, se u shpreh aty e kam pyetur unë personalisht, edhe për aksidentin që ka patur me Merit Martirin, edhe më bënte aty historira filma, thua se po e pyesja për gjendjen shëndetësore, dhe thonte që nuk kishte njohje me këta, e ndërkohë ka dalë që njohja ka qenë shumë e thellë dhe kanë qenë partner, ka gënyer Erion Velien në betim. Ju keni dëgjuar vetëm para një jave, në mos gaboj apo dy javësh, zotin Berisha për një denoncim shumë të fortë, ku pretendohet që Mirel Martirit i janë gjetur biseda me Erion Velien, i cili ka deklaruar nën betim në komision që nuk e njeh Mirel Martirin, dhe ndërkohë i jep porosi për të çuar 200 mijë euro Carlos Bolinos italianit e 100 mijë euro gazetarit tjetër e kështu me radhë. E ndërkohë ka pretendime që Erion Velia e ka patur pagën 100 mijë euro dhe vijon ta ketë në muaj nga inceneratori i Tiranës. Unë do t'i kërkoja Elvit me shumë dëshirë, të lutem, brenda mundësive, duke qenë se ke bërë një punë fantastike deri tani dhe paske çuar dhe dron. Elvi, janë dy gjëra që publiku duhet një jetë. E para, ka incinerator në landfillin e Sharrës deri tani? Unë e di përgjigjen që është jo, por duhet ta bëjmë publike. Në landfillin e Sharrës, ajo që bie në sy e vetme sot Belin, mund të shkojnë dhe kamerat e syrit, është një gjë, një mal me plera që po kthehet. Dhe kjo që sapo the, se është histori më vetë kjo Elvi, kjo është e tmerrshme, kjo është përveç se është e tmerrshme, përveç se kontaminohen, e kemi thënë kontaminohen edhe ujërat nën sipërfaqen e tokës. 10 milionë euro më rrezikohet shëndeti i gjithë qytetarëve patjetër. Do të paguash 110 milionë euro edhe të mëshkon, edhe të vdesësh. Dhe nga ana tjetër, Elvi, të lutem, kjo do të thotë që aty ka një problem shumë qartë me sipërfaqen e tokës për vendepozitimin e plerave. Pra do të thotë që ka një problem me hapësirën. Normalisht. Sa ka mundi jeni? Se është bërë pirgu i plerave, është pirgu është kulla i hy.